por edhe herë me qenë se kemi të kalu me shumë gjatë me regjën, regja e din shumë mirë që në rohën kufit, po s'ki u shtarë mas veti, o regjë, po le ato palavra. Kunde replik, zoti Selimi. Më thëtë shtarë mas veti, unë komenu që ka u shtarë, duke të logaritur dhe ty. Se do që tjetë, mos që referoni patriotizmi si diçka negative, pre po, jena patriota, edhe ti e donë. Po, jena patriota edhe duhet me pas patriotizm. Nuk ka nëjë keqe me qenë patriota, nuk di pse po kuptoni, pse po referoni kësaj patriotizmit.